Spanja synon të shkojë deri në fund këtij Europiane me Luis de la Fuente që beson shumë tek ekipi i tij. I vetëdijshëm se ka në dispozicion të gjithë elementet për të fituar këtë Europian, por në të njëjtën kohë është i qartë se përballë ka një përfaqësuese të madhe si Franca, një ekip me shumë traditë. Për mua, skuadra ime është më e mira, por përballë do të kemi një skuadër të madhe me shumë nivel. Franca është një ekip me një potencial të shkëlqyer, por përpiqemi të rikuperojmë, por kemi pak ditë në dispozicion. Gjithsesi, ky është një problem për të gjithë. Franca është një skuadër që fizikisht është më e fortë se të gjithë. Ne njohim shumë mirë lojtarët e tyre dhe dim se si duhet të përballemi. A është Nico Williams në këto momente më mirë se sa Mbappé? Janë të dy lojtarë të mëdhenj. Mbappé është një lojtar i shkëlqyer, por futbollistët e mi janë më të mirë. Theksoj De La Fuente, duke bërë në fund dhe një parashikim. Sa janë shanset për të shkuar në finale? Nuk e di këtë. Di të them që ne jemi një skuadër përgatitur për dominuar dhe kontrolluar ndeshjen, por duhet të jemi shumë të kujdesshëm kur të humbasim topin. Mund të jetë Chelsea i ndeshjes. U shpreh trajneri i Spanjës. Në kratë De La Fuente ishte dhe Rodri, i cili ashtu si dhe trajneri, vlerësoi ekipin e Francës. Janë të fortë, janë një skuadër fizike. Duhet të jemi të kujdesshëm, pasi dim se çfarë janë të aftë të bëjnë. Ata janë një skuadër që në vitet të fundit kanë shkuar më shumë në finale. Do të jetë vështirë, por ne kemi armët tona. Nuk kemi frikë. Kemi treguar se jemi një skuadër shumë solide. Theksojnë të tjera mes fushorit Manchester City. Than him is a whole team. They defend so good, they contract that, they can play the ball. So there's many